Horoskopi ditor, data 27 prill 2024, ekskluzivisht në PubliAlp. Për ta ndjekur të parët, bëni subscribe për materialet të tjera. Shenja e parë zodiakale, Dashi, përdorimi i ndikimit tuaj për të vënë në dorë inovimin e një institucioni të vjetruar, do të jetë në dispozicionin e burimeve tuaja për çdo kënd në komunitet dhe shumë e rëndësishme ky fakt. Akrau tjetër do të keni frymën pozitive për të ecur përpara në punë. Demi, tregoni respekt për vlera shpirtërore e spirituale të njerëzve të tjerë. Mund të mos ndani të njëjtat bindje, por keni filozofi për të udhëzuar zgjedhjet që formosojnë opinionin tuaj. Argumenti juaj do të jetë me pikpamjet me çështjet e duhura. Binjakët, keni patur disa probleme shëndetësore. Shërimi nga një sëmundje ka qenë një udhëtim shumë i mundimshëm, por tani ju janë rikthyer fuqitë tuaja të merituara. Kapeni këtë mundësi për t'u angazhuar në anën tuaj spirituale. Gafordhja, një marrëdhënie e ngushtë po poston ndryshime, mundet që ju dhe partneri juaj të ndryshoni rolet. Njëri prej jush mund të duhet të punojë kurse tjetri të kujdeset për fëmijë ose për një të moshuar. Shumë e rëndësishme të keni balancë emocionale me njëri tjetrin. Luani, bëni disa ndryshime në drejtimin e shëndetit tuaj, nëse largoni disa ushqime të kota nga dieta juaj, do të ndiheni më energjik. Edhe mos ngrënia e ushqimeve që pëlqeni do t'ju mërzisë dhe të vuani pak. Virgjëresha, zbulimi një aftësie kreative ke vetja do ju bëjë që të jeni në diçka dhe një pozicion që do t'ju fuqizoj akoma dhe më shumë. Jepini vetes lejen për të eksperimentuar në anët e panjohura të jetës. Peshorja, emocionet e fuqishme kanë ndryshuar në mënyrën se si ju menaxhoni paratë. Gjithmonë keni patur dhe përqyer luksin, por borxhet kanë patur ndikimin në anën tuaj emocionale. Zgjidhja e një ekuilibri midis këtyre të dyjave do të jetë shumë i paqit. Akrepi, një ide e guximshme do t'ju lindë gjatë një bisede e cila në fakt do të jetë lidhur ngushtë. Mos hidhni tutje, vendosni një veprim për të patur më shumë fuqi për të ecur përpara. Puna për të realizuar këtë ëndër do të forcojë lidhjen tuaj. Shigjetari, financat tuaja do të nënshtrojnë një përmirësim dramatik, jo për shkak se do të fitoni një punë fitimprurëse që do të sillni të ardhurat të stabilizuara ekonomike. Në të shkuarën, keni qenë të gatshëm të bëni një punë të respektueshme pa kompromentuar pavarësinë tuaj. Britsjapi, hyrja në një territor të panjohur do të jetë emocionuese. Lëvizja drejt një territori jo familjar do të jetë emocionuese nga krau tjetër dhe do të keni një krijesë për të mësuar të zakonton rutinën e ndryshimin e anës tuaj kreative. Ujori, do të shpenzoni pak kohë vetëm, gjë e cila ka për të bërë mirë për të ndryshuar dhe diversitetin e prioriteteve tuaja, në vend që të investoni gjithë energjinë e kanalizuar në përfituar para dhe anën ekonomike, do të jeni të impresionuar për të tjerë dhe do të kaloni më shumë kohë me punët e shtëpisë. E 12-a zodiakale që janë peshqit. Qëndroni më vigjilent në lidhje me kompaninë ku punoni dhe shumë e rëndësishme që të jeni të rrethuar me njerëz të cilët kanë qëllime të mira në zemër. Miqtë gjithmonë janë tallur me ambicet tuaja dhe i kritikojnë ato. Nga krahu tjetër do të keni një vetë rëndësi shumë të madhe.